Miq të dashur, ndodhem tashmë pozicionuar këtu në bllokun e intervistave me dy këngëtar të rrymës popullore, Tom dhe Zef. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje. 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 Kënga digjesonte që keni marr pjesë në këtë festival, ç'në ky titull? Pse? Është ritmike dhe kështu tregon teksti vet. Si mendoni se do të pritet kënga nga publiku? A mendoni se do të votohet? Besoj se po. Një mesazh për gjithë ato që duan t'ju votojnë juve dhe pse jo të shkoni deri në fazën e gjysmëfinales? Ata që pëlqejnë muzikën popullore, ta votojnë. Mirë, Çuna, suksese të mëtejshme dhe inshallah dilin fitimtar në Shkodra Fest. Shumë faleminderit. Për gjithë juve që doni të votoni Tom dhe Zef në Shkodra Fest, dërgoni mesazhin tuaj në SHF Vend Bosh, emrin e këtyre dy konkurrentëve dhe mesazhin e dërgoni në 5115. Ndjekim intervistën e radhës.